A jena gati? Ali, Bekim, a jena gati? Regjia, apo fillojmë me podcastin inshallah. Ajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Shikues të nderuar, selam aleikum. Vazhdojmë me podcastin Merr Frymë çdo javë, çdo ditën e 7 nga një emision, nga një podcast me hoxhallar të ndryshëm. Kohët e fundit, alhamdulillah, me hoxhallar të rinj. E një i tillë është edhe sot, ku e kemi hoxhën e nderuar Amar Dauti. Amar, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Allah së më Si je? Allah shpërbleftë për ftesën. Elhamdulillah, mirë ka dashtë Allah. Si kalon? Allah i mirë në përgjithësi, elhamdulillah. Juve si ju shkojnë? Alhamdulillah, mirë, u knaqëm. Allah ju shpërbleftë. Ë, ndoshta s'bën me thonë, ë, përpara librat lexojshim, ish tash një podcast një libër me lexojnë. A kupton? Faktikisht mësoj knaqna tu i dëgju hoxhallarët në çdo podcast, a kupton? Sikur me lexu një libër, a kupton? Çdo Kjo vlen personalisht për ty apo mendon edhe për audiencën pastaj kur del? Për mu vlen, po edhe për audiencën, se për një podcast mund me dalë edhe disa libra, a kupton? E Kështu që inshallah Inshallah të jenë të bereqetshme. Amin. Inshallah të mësojmë diçka Allah i bëftë bereqetshme. E po çka tema bereqetshme? Bereqeti, kena me diskutu me ti, ti sonte. Domethonë bereqeti, shpesh. Allah i dhashtë bereqet, Allah i dhashtë bereqet, Allah i dhashtë bereqet. Bereqetin e dina si fjalë, kjo është fjalë shqiptare, a po kupton, edhe ndoshta edhe katolikët e përmenin, po, inshallah po, kim bereqet. Mirë, po çka është bereqeti, ai domthon veç kena me diskutu për këtë temë sot me hoxhën e nderuar uh, Amar Dauti. Si për fillim uh, unë i kum nënvizu, këtu i kum shkrujt pikat normal. Se dikush po thotë pse i shkru, pse ai imami i Qabës del në hutbe me shkrime ku sallallahu islam. Bereqeti ose si e quajnë dijetarët bekimi hyjnor. Po fillojmë thjesht çfarë është bereqeti, domethënë çfarë është bereqeti? Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Është e nevojshme me e fillu me emrin e Allahut. Pa dyshim. Duke falënderu Allahun për gjitha begatitë që Allahu na i ka dhënë sunullah. Mm. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Atij që na ka mësuar çdo hajr dhe çdo të mirë në jetën e kësaj dynjaje. Pastaj e ndjej si obligim moral, po edhe fetar, që sinqerisht shpreh mirënjohje dhe falënderime për ju, për ftesën të cilën më keni bërë. E lus Allahun subhanahu wa taala që këto emisione, këto këshilla, këto porosi të cilët dalën nga ky podcast, e lus Allahun që të jetë bereqetshme. Amin ya rabbil Dhe e lus Allahun xhelle ue ala që të shërbejnë si një fener ndriçues tek gjithë ata të cilët i dëgjojnë këto porosi dhe këto këshilla. Amin. Çdo begati që njeriu e gëzon në jetën e kësaj dunjaje është më se e nevojshme të jetë e bereqetshme. Ngase begatia në mungesë të bereqetit nuk shijohet, nuk ndjehet, nuk ka efikasitet. Për këtë arsye, ajo që e përmende në fillim, shpesh herë ne i dëgjojmë njerëzit duke bo dua për njëri-tjetrin, për mirësitë të cilat Allahu ua ka dhënë, çfarë themi? Allahu ta bëftë bereqetshme. E ke blejt një veturë. Allahu ta bëftë bereqetshme. Dikush martohet, për çfarë lutemi? E lus Allahun që Allahu të jetë kjo martesë mes dyve juve e bereqetshme, Allahu ju bekoftë dyve. Ti e përmende se dijetarët e kanë theksuar si bekim hyjnor. Po. Kjo bekim hyjnor është pak në mënyrë më letrare, po, po gramatike. Më gramatike. Po elhamdulillah pjesa dërmuese e njerëzve siç tha dhe ti e njohin tek ne me këtë term bereqet. Po. Ke pa tek edhe maqedont. Daima është bereqet. Domethënë e përdorin edhe jo musliman, po, sërbt, këtë në Ballkan që ka sundu perandoria osmane. Po, e çfarë është bereqeti? Dijetarët islam kur kanë fol për bereqetin, kanë thonë se bereqeti është shtim, rritje ose qëndrueshmëri e të mirës të cilën Allahu ta ka dhënë. Ose më ka pëlqyer një definicion tjetër suno, bereqeti është një ushtri prej ushtrive të Allahut. Ku në qoftë se vendoset tek ajo që është e paktë, Allahu e shumëfishon dhe e bën të shumtë. Ta bën shumë. Po. Domethënë, ushtri prej ushtrive të Allahut është diçka një sekret hyjnor, domethënë që Allahu xhelle ue ala në qoftë se e shoqëron me begatinë që Allahu ta ka dhënë, kjo nuk është sikurse begatitë tjera të zakonshme. Për shembull, po. ti ke veturë dhe unë kam veturë. Po ka mundësi vetura jote të jetë e bereqetshme dhe të përdoret për hajër, të shkojsh nëpër mexhlise të hajrit, t'ju ndihmosh njerëzve, të jesh në shërbim të shoqërisë, të familjes, të komshisë e kështu me radhë. Do të thotë që vetura jote vërtet është e bereqetshme. A kupton? Ndërkaq edhe unë posedoj të njëjtën begati, por ja që mund të mos jetë e, e, e bereqetshme. Rrin n'garazh. Fiks, rrin n'garazh nuk përdoret dhe ne shoh, njohim shumë njerëz të cilët jo se nuk gëzojnë të mirat të kësaj dunjaje. Po, po, po. Allahu xhelle ue ala krahas të mirës më të madhe që është feja islame, ju ka dhënë edhe shumë begati tjera të ndryshme. Domethënë kanë kushte të mira, kanë sallone të mira, dikush vëlla e përdor sallonin thirr njerëz për mexhlise të hajrit kur përmendet Allahu me shpresën që ndoshta në ato mexhlise dikush të udhëzohet, pra bëhet mexhlis i bereqetshëm, bëhet shtëpi e bereqetshme. E që ke salloni shumë pëlqen. Ka dikush domethënë e ka sallonin shumë të mirë, Shpijën shumë të mirë, sallonin ato fol për sallon në shtëpi. Po. Shpijën shumë të mirë, po është e mbyllur. Horror. Asnjë zë nuk dëgjohet. Ose heziton që thjesht Po, do me thirr dikon. Me thirr dikon, a kupton? A ka dikush domethënë sallonin e ka mbush çdo natë. Bërtit me madhe, muhabet, sen, të qeshura. Po. Derse, e tjerë, e tjerë, çaj me pi, a kupton, ka bereqet ai sallon, shumë mirë e ceke sallon. Për këtë arsye, çdo gjë, çdo begati, në sasi mund të jetë e paktë. Por kur Allahu vendos bereqet bëhet e bëhet e shumtë. Për këtë arsye nëse shohim ne në jetën e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam do ta shohim se çfarë rëndësie të madhe i ka kushtuar bereqetit. Po e tregoj një rast sono dhe kam dëshirë që shumë i kam merak rastet, të cilët ë duan të marrën mësime dhe udhëzime nga jeta e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe duan të gëzojnë mirësitë e tyre, le ta ndëgjojnë këtë hadith të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ka ardhë nëna e Enesit radijallahu anha. Nëna e Enesit së bashku me sahabiun Enes ibn Malik, i cili i ka bërë hyzmet pejgamberit të Allahut sallallahu alejhi ve selem 10 vite radhazi. Ka qenë djalë i bereqetshëm, djalë i begatë. Dhe nëna e Enesit i thot pejgamberit të Allahut sallallahu alejhi ve selem, Ja Rasul Allah, lute Allahun për djalin tim Enesin. I kërkon pejgamberit. I kërkon pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam që pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam të bëjë dua për Enesin. A ka mundësi që çdo prind i cili do ta takonte pejgamberin e Allahut të mos e kërkonte një gjë të tillë për evladin e vet? Andaj edhe duaja e pejgamberit nuk kthehet mbrapsht. Padyshim. Prandaj pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam, shiko edhe ne kur takojmë dikë i cili shpresojmë dhe kemi mendim të mirë se ky është i devotshëm, çfarë themi o vëlla mos na harro n'duat e tua. Lute Allahun për familjen time, lute Allahun për udhëzimin tim e kështu me radhë. Nëna e Enesit i tha pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, përfitoj nga ky moment. Dhe i tha ja Rasulullah, o i dërguari i Allahut. Tha lute Allahun për djalin tim. Çfarë tha pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam? Tha Allahumma akthir malahu. O Allah tha shtoja pasurinë. Nuk ka asgjë të keqe që njeriu ta lutë Allahun xhelle ue ala që Allahu t'i jep pasuri dhe t'ia shtojë pasurinë. Të kena pare që t'i na lehtësohen senet gjërat. Na lehtësohen gjërat pikërisht të kemi një lloj mirëqenie që ta adhurojmë Allahun xhelle ue ala. Ne nuk kërkojmë që të na shtohet pasuria për me u tregu krenar para të tjerëve. Ose zullumqar. Po muslimani ajo që e dallon besimtarin është që e lut Allahun që Allahu t'ia shtojë pasurinë, që këtë pasuri ta vëjë në shërbim të Allahut, që me këtë pasuri të arrijë ta adhurojë Allahun subhanahu wa taala sa më mirë. Shkojë n'umre më shpesh. Fiks. Prandaj nëna e Enesit i tha pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, tha lute Allahun. Pejgamberi Allahut tha Allahumme ekthir malahu. O Allah tha shtoja pasurinë dhe shtoja pasardhësit. E lus Allahun xhelle ue ala sonë që Allahu ta gëzojë çdo prind i cili pret që të gëzohet me fëmijë. Amin. Çdo njeri i cili është i privuar nga kjo begati, e lus Allahun xhelle ue ala që Allahu ta gëzojë në një të ardhme sa më shpejt. Amin. Është kënaqësi prej kënaqësive të kësaj dunjaje. Sigurisht në qoftë se ke evlad, vet e ndjen se çka do të thotë begatia e fëmijës. Kënaqësia më e madhe në këtë jetë. Pejgamberi i Allahut sallallahu alejhi ve sellem tha: "O Allah, shtoja pasurinë dhe shtoja pasardhësit. Ajo çka është më interesante, nuk u mjaftua vetëm me kaq. Çfarë tha pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam? Wa barik lahu fima a'taytahu. O Allah, tha bëja të bereqetshme këtë të cilën ti do t'ia japësh. Pasurinë dhe pasardhësit. Pasurinë dhe pasardhësit. Nuk mjafton vetëm begatia, nuk mjafton vetëm mirësia, as sasia vetëm nuk mjafton. Nuk mjafton të kesh 10 fëmijë. Në qoftë se njëri prej tyre nuk është në rrugën e Allahut xhelle ue ala dhe të jetë i bereqetshëm për prindërit e tij. Sa e sa njeri ka fëmijë të shumtë, megjithatë ka ngel i vetëm në shtëpinë e tij. Sono ne në shoqërinë tonë shohim njerëz të cilët një pjesë të madhe të familjarëve i kanë në gurbet. Ngase rrethana të tilla e kanë detyruar shoqërinë tonë që të marrin valixhet dhe të largohen nga vendet tona. A e di sa e sa prindi vuan në vetmi në shtëpi, i ka ndoshta dhjetë fëmijë, i ka pesë fëmijë. Unë nuk them që nuk gjykoj që a janë të bereqetshëm apo nuk janë të bereqetshëm. Gjithsecili prej atyre duhet ta mendojë vetë këtë gjë. Dhjetë fëmijë Një të paktën të ishte afër meje. Që në këtë ftohtë me i qa drunt, shembull. Shembull, po. më shkoj menja te drunt plaki, s'mundet me i qa drunt. A po kupton? E ka, a po kupton, veç një, veç një shembull shumë të thjesht. E thash, Prandaj, për këto, për çat për atë që ai të thonë ti, domethënë shumë fëmijë ka këtë gurbet, nona baba këto. Vallai, pjesa më e madhe e shoqërisë tonë këtu, flas për Maqedoni, po edhe njëjtë edhe Kosova, Shqipëria, janë të sprovuar domethënë me këtë lloj situate. E pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe thotë në këtë dua wa barik lahu fi ma ataytahu. O Allah, pasi t'i japësh pasuri, pasi t'i japësh evlad, bëja të bereqetshme këtë begati. Jepi bereqet. Jepi bereqet në këto gëzime, jepi bereqet në këto mirësi. E pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam na tregon këtë hadith vëlla sunullah se nuk është e rëndësishmja vetëm t'i kërkosh Allahut që të kesh sasi të kesh. E rëndësishmja është që Allahu të të jap bereqet. Andaj edhe këto emisione, këto podcaste që realizohen. Vallahi e thom me bindjen më të madhe. Nuk është me rëndësi Sa podcaste do të realizohen? Allahu Ekber. Sa emisione do të realizohen? E rëndësishme është sa janë të bereqetshme. E vërtetë. Vallahi ka mundësi që nga një emision, dikush nga një podcast, dikush është bërë sebeb ky podcast që dikush ta fal namazin. Kjo është, kjo nuk ka. Këtu është bereqeti. Këtu është bereqeti. E jo klikimet. Dhe jo klikimet, jo shikueshmëria. Nganjëherë ne motivohemi nga këto, normal nuk duhet përjashtuar po, si fakt se nuk e largojmë atë, po. Është një është një shenjë e një rezultati ose suksesi, po, po, po. angazhimi, ngase ti japësh mund. Po, dhe. Takohesh çdo javë me hoxhallar, kamermani i cili i rregullon kamerat i jep një një farë lloj mundi. Po mbi të gjitha, ajo e cila e vulos është kur Allahu i jep bereqet kësaj pune. Po tash kur isha në umre, se ndoshta nuk bën me thon, po po, po e tham si shembull për e lutsha Allahun, o Allah jepi bereqet podcastit në Qabe. A kupton? Bash këtë, o Allah jepi bereqet podcastit. Jo të përfitoj unë, larg asaj, estagfirullah. Të ngritet, të jem sebeb që të ngritet fjala e Allahut. Edhe normal, kjo është të shërbehet dini i Allahut po, edhe nga kjo po, nga kjo po. pikëpamje. Andaj. Allah shumë lehtë. Domethënë bereqeti është, a e përfundove për këtë? Mendoj se u bë e qartë se çka do të thotë, domethënë definicioni i bereqetit. T'i bina pak më shkurt, domethënë, bereqet është dikush i ka rrogën 5000 euro, po këtë në stres është, dikush e ka 500 euro, po e qet mujn. Është i kënaqur. Është i kënaqur, a kupton, është i rahatshëm, nuk shkon doktor sen. Ki ka bereqet, ai s'ka bereqet. Ai ka sasi, mirë po s'ka bereqet. Ki ka kënaqësi. Ki ka kënaqësi, po. E tash lind një pyetje. Po. Kush është ajo që e sjell kënaqësinë? Kush është ajo që e sjell bereqetin? Po, po. Gjëja e parë është besimi në Allahun subhanahu wa taala. Kur njeriu e ka një raport të mirëfilltë me Allahun tebareke ve teala, kur njeriu e di se Allahu është Er-Rezzak, është furnizues, kur njeriu e di se Allahu është shërues, kur njeriu e di se Allahu xhelle ve ala i mbikëqyr gjitha çështjet e tij në jetën e kësaj dunjaje, kur njeriu e di se Allahu është El-Hafidh, ruajtës, kur njeriu e di se Allahu xhelle ve ala dëgjon gjithçka, di gjithçka, dhe kur njeriu e realizon qëllimin e tij pse ka ardhur në jetën e kësaj dunjaje duke e adhuruar Allahun në forma të ndryshme, kjo është ajo e cila e bën që ky i cili ka një rrogë më pak të jetë i kënaqët ngase e di se kjo është caktimi dhe kaderi i Allahut, ndërkaq tjetri mund të posedojë shuma të mëdhaja, po në mungesë të imanit, në mungesë të kënaqësisë me kaderin e Allahut, me caktimin e Allahut, e bën që të mos jetojë në rahatllëk dhe të mos jetojë në qetësi. Hoxhë, Thuhet hadith në Islam, domethënë bereqeti është në sabah, në mëngjes. Është e vërtetë, ky është hadith i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, andaj pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam në një hadith na ka bërë me dije se. I është dhënë bekimi, i është dhënë bereqeti ummetit tim kur? Në sabah. Kur e fillon njeriu ditën me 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 gjënë më të mirë që mund të fillohet dita e një besimtari, me faljen e namazit të sabahut, duke e përmendur Allahun subhanahu wa taala, duke marrë abdes, duke bërë dhikrin e mëngjesit, pastaj merr rrugën për të shkuar në punë. Dhe arsyeja pse ka thënë pejgamberi i Allahut sallallahu alejhi ve sellem se bereqeti i ummetit tim është mëngjes është për faktin se nuk ka mundësi njeriu gjatë ditës së tij të jetë më energjik dhe më pozitiv dhe më i gatshëm për të kryer punë se sa në kohën e sabahit. Dhe për këtë mendoj gjithë ne jemi dëshmitarë. Njeriu sa kryen punë kur çohet në sabah deri në drekë, vallahi nuk mund t'i kryen prej në drekë ndoshta ndoshta deri në namazin e jacisë. Dhe këtë gjithë ne e kemi vërtetuar. Unë po flas, po flas për ë përvojën time. Ndodh që videot në Audio Nur, montazhat, podcastit, sen, me marr kohë prej në drekë deri në 12, 2, 3, natës, 4, 5, kur qysh me i përfundu. Pasha Allahu një, pas namazit sabahut, montazhat, videot, ashtu me pa Allahu një elan, ashtu një shpejtësi, një, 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 deri në ora 8 unë e kry këtë projektin. Interesant. Bereqet ka, vërtet, bereqet ka, pas namazit sabahut. Kjo është ajo dëshmia e pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ne as nuk duhet të dyshojmë në udhëzimet e pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Vallahi në qoftë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na ka njoftuar se bereqeti i umetit tim është mëngjes. Po, Ama krejt dunjoja le të çohet në këmbë, le të thotë se kjo koha prej mbas jacisë deri në 12 natës është më e frytshme. Ne si besimtarë duhet të dimë se te kush duhet të besojmë, ngase Pejgamberi i Allahut sallallahu alejhi ve selem, siç thotë Allahu xhelle ue ala, "Wa ma yantiqu anil hawa", ai nuk flet nga hamendja e tij, po, por është shpallje që Allahu xhelle ue ala, ai i cili e ka krijuar kohën realisht, është Allahu tebareke ve teala. Dhe Allahu e di se ku më së mirti gjendet bereqeti brenda kohës tonë. Nuk them vetëm për njerëzit të cilët angazhohen për punë dunjallëkit, po, po, po e kam fjalën edhe për studentët, për nxënësit e dijes. Pyeti studentët se kur e kanë atë kohën më të frytshme dhe më të bereqetshme për ta pajisë mendjen e tyre me dije. Unë më kujtohet kur isha si student në Medine, pjesa dërrmuese e studentëve të cilët ishin të suksesshëm, qoftë në mësimet e tyre, qoftë në studimet e tyre, qoftë në hifzin, memorizimin e Kur'anit, ishin ata të cilët e shfrytëzonin këtë kohën e sabahit, këtë kohën e mëngjesit. Mas sabahit. Mas sabahit. Falet namazi i sabahut dhe bismillah besimtari ngritet për të kryer punët të cilat ka për të kryer në atë ditë. Dhe e përjeton atë të cilën ka thonë pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Bereqetin e punëve, bereqetin e veprimtarisë së tij në jetën e tij. Alhamdulillah, pra t'i motivojmë krejt shikuesit m'u çu n'sabah me fal sabahin edhe me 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 me, me vazhdu me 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 gjallëru. Hoxhë, edhe te studimet e ceke, shumë njerëz studiojnë shumë, por nuk ndihen që me bere, nuk kanë bereqet në dijen e vet. Të bekuar nuk, me dijen. Pse ndodh kjo? E para e punës, ë Dija është gjëja më fisnike që njeriu e kërkon në jetën e kësaj dunjaje. Ngase me dije njeriu e njeh Allahun xhelle ue ala. Allahu subhanahu wa taala thotë fa'lam annahu la ilaha illa Allah, dije o njeri se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush tjetër përveç Allahut xhelle ue ala. Dhe arsyeja pse njerëzit shpeshherë nuk kanë bereqet në dijen e tyre, për shkak se mund të angazhohen me kërkim të diturive të llojllojshme, apo? Sikurse që shohim studentë të cilët studiojnë nëpër drejtime të ndryshme. Por unë them gjithmonë, e përsëris, edhe mendoj që është vazhdimisht e nevojshme të përsëritet tek njerëzit tanë, tek shoqëria jonë, tek studentët tanë. Në qoftë se besimtari nuk e njeh Allahun, në qoftë se nuk preokupohet me dije fetare, Në qoftë se nuk e merr burimin e dijes së tij nga Libri i Allahut, nga udhëzimet e Pejgamberit të Allahut sallallahu alejhi ve sellem, çdo dije tjetër nuk do të jetë dije e bereqetshme. Çfarë dije bereqetshme, Sunullah, mund të jetë ajo dije e cila e shkëput njeriun nga Krijuesi i tij? Edhe e bën mendjemadh. Ai mund të jetë bërë doktor i shkencave, mund të jetë bërë magjistër, po në qoftë se kjo është bë arsye që ta shkëpusë. Nga lidhja me Allahun xhelle ue ala. Nga njohja e Krijuesit të tij, nuk e di se kujt duhet t'i bjerë në sexhde. Nuk e di se kë duhet ta adhurojë, nuk e di se pse Allahu xhelle ue ala e ka krijuar në jetën e kësaj dunjoje. Ku është bereqeti i kësaj dije? Për këtë arsye që dituria të ketë bereqet, duhet të kërkohet për hir të Allahut dhe fillimisht njifet Allahu xhelle. Kjo është dija më fisnike. Për këtë arsye dijetarët islam kanë konsideruar se dituria rreth emrave dhe cilësive të Allahut, kjo është dituria më e lartë. Kjo është dituria më fisnike, sepse çdo gjë tjetër e cila të largon dhe nuk ta mundëson ta njohësh Allahun xhelle ue ala, nuk mundet me qenë dije e bereqetshme. Për këtë arsye unë sugjeroj që studentët tanë krahas studimeve të ndryshme që i bëjnë në jetën e tyre, në qoftë se duan të kenë bereqet në dijen e tyre, duhet ta njohin Allahun xhelle ue ala. Duhet të jenë besimtarë, për të qenë më të vyeshëm, për të qenë më produktiv në mesin e shoqërisë tonë, për të qenë më të dobishëm ndoshta edhe në mesin e familjes së tyre. Një njeri i cili nuk e njeh Allahun, nuk e njeh pejgamberin e Allahut sallallahu alejhi ve sellem, nuk i njeh udhëzimet e tija, si do ta njeh hakun e nanës dhe hakun e babës? Si do ta njeh hakun e bashkëshortes? Si do ta njeh hakun e fëmijëve? Ai po mund të ketë arrit tituj të ndryshëm shkencor. Megjithatë, dija është e begatë në moment kur ajo lidhet me Allahun xhelle ue ala. Për këtë arsye çfarë thotë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an? Me të vërtetë dijetarët janë njerëzit që më së shumti ia kanë drojën Allahut xhelle ue ala. Pse? Për shkak se dija e tyre është e bereqetshme, e reflekton punët e tyre, reflekton veprat e tyre. Një bagazh me informacione nuk mund të jetë i bereqetshëm në qoftë se kjo nuk reflekton frikë ndaj Allahut xhelle ue ala. Unë shpesh herë e potencoj, vëlla subhanallah, meqë po flasim tek bereqeti i dijes. Sot vëlla sa e sa profesor, doktora nëpër universitete të ndryshme ndodh që të korruptohen për një shumë të vogël të parave. Shumë e vërtetë. Ai është bo doktor, është bo profesor. Pse ndodh kjo? Po nuk ja ka frigën Allahut xhelle ue ala. Nuk beson ditën e gjykimit. Nuk beson se ka për të dalë një ditë para Krijuesit vet dhe do të japë llogari për çdo gjë që e bën në jetën e kësaj dunjaje. Sa njerëz shkollum janë të këqij, o Zot, o Zot. Për shembull Millosheviqi, Netanyahu, që kanë bërë gjenocide. Ti sa e sa islamofobë ke sot ë në mesin e shqiptarëve. Ak akademika janë. Akademika, njerëz të cilët e, ti e konsideron, domethënë, ti e ke një lloj imazhi për të se ky është profesor, doktor akademik dhe në fund del me një deklaratë që s'ka të bëjë aspak me realitetin, duke fy një element të rëndësishëm fetar dhe ti e shef se vërtet gjithë kjo arritje e tij nuk paska nuk paska asnjë lloj dobie pse për shkak se tregohet mendjemadh karshi Allahut tebareke ve teala. Ajet kuranor. Kjo është libri Mesazhe për njerëzit nga Jahja Khondozi. Faqe 23. Allahu thotë, Në të vërtetë, nuk verbohen sytë, por verbohen zemrat që janë në krahror. El Haxh 46. Kur e sheh një astronaut që adhuron lopë, një neurokirurg ateist që nuk e sheh që nuk sheh mbrapa këtij universi një krijues, një doktor universiteti që e kundërshton Zotin lidhur me çështjen e trashëgimisë, një letrar që e kundërshton Sunetin, një mendimtar që e konsideron hixhabin prapambeturi, dije se çështja asnjëherë nuk ndërlidhet me mendje, por me zemër. Me zemër, fiks. Që Allahu po e thotë. Po. Edhe një herë ta përsëris ajetin kuranor, lexoje ti edhe kështu origjinal se ti je hoxha. Thotë Allahu xhelle ve ala në ajetin që e përmende, me të vërtetë thotë nuk verbohen sytë. Njeriu mund të ketë sy në ballë, por nuk është verbrimi real, verbrimi i, i syve. Po thotë Allahu xhelle ve ala, "Walakin ta'mal qulub", por ata të cilët realisht, por ajo e cila realisht verbohet tek njeriu, janë zemrat e tyre, elleti fi sudur, të cilat gjenden brenda gjokseve të tyre. Andaj kjo është që ne gjatë Mundesh me kon akademik, ama në zemër nëse je. Mu ka pëlqy, unë jam gjeneratë e re, unë dhe po. e, nuk e them sinqerisht për shkak të modestisë, po e them për shkak të ë për të qenë reale dhe për ta kuptuar shoqëria jonë shqiptare se në mesin tonë elhamdulillah kemi hoxhallar shumë të ditur. Elhamdulillah po. Dhe më kujtohet një thënie nga hoxh nga hoxha Enis Rama, Allahu po, e ruajt, i dhashtë shëndet e ymër. Hoxha Enis thotë kështu. Është paradoks që të jesh edhe shkencëtar edhe ateist. Edhe është e vërtetë. Po, da. Gjithë ato argumente të Allahu xhelle ue ala i shef në horizonte, në gjithësi e sa e sa, domethonë, ti je shkencëtar, ty të ka ra hise të shohësh gjëra të cilat popullata nuk i shef. Po. Megjithatë, është tejet paradoksale që ti jesh edhe shkencëtar edhe ateist. Edhe ateist. Dhe andaj ne sot habitemi si ka mundësi filani me gjithë këto lloj grada të ndryshme ta thotë këtë fjalë për Allahun, ta thotë këtë fjalë për pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dije jo e bereqetshme. Burimi themelor i çdo dije është libri i Allahut. Andaj Allahu subhanahu wa taala e ka quajtur librin e tij, çfarë thotë Allahu xhelle ue ala në Kur'an? Thotë Allahu kitabun anzalnahu ilayka Mubarakun. Këtë libër të cilën ne ta kemi zbrit ty, është libër Mubarak. Është libër i bereqetshëm. Allahu xhelle ue ala kur flet për natën e Kadrit çfarë thotë? Inna anzalnahu fi lejletin mubarake. Ne e patëm zbrit kë librin në një natë, çfarë nate? E thjesht e ka quajtur Allahu në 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 një natë të begatë, të bereqetshme. Nuk është sikurse netët e tjera. Për këtë arsye ka një vlerë jashtëzakonisht të madhe tek ne besimtarët nata e nata e Kadrit. Është natë e begatë, është natë e bereqetshme. Andaj edhe derti i pejgamberëve të Allahut, rasti i Ismailit, Waj'alni mubarakan ejne ma kunt. O Allah, më bëj të bereqetshëm kudo që të jem. A ke pa, subhanallah, janë disa njerëz, Allahu subhanahu wa taala i ka bërë të bereqetshëm kudo që janë. Në xhami të bereqetshëm, në shkollë të bereqetshëm, ua shef hajrin shoqëria, flas në aspekt pozitiv. Në familje është i begatë, është bereqetshëm. Krejt familja sytë i kanë ka ai. Për çdo lloj problematike drejtohen tek ai. Domethënë është me, me plot kuptimin e fjalës njeri i bereqetshëm. Por çfarë ngërthen vetvete kjo dua, o Allah më bëj të bereqetshëm kudo që të jem, më bëj thirrës drejt punëve të hajrit dhe më bëj nga ata të cilët i ndalojnë të tjerët nga punët e këqija. A jemi ne të bereqetshëm? Nuk është ideja me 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 bagazh të madh të diturisë, të informacionit. Esenca dhe sekreti është a je i bereqetshëm o Allah. A je i bereqetshëm shoqërinë tënde, a je i bereqetshëm familjen tënde? Andaj, për këtë arsye është e rëndësishme të kuptohet rëndësia e kësaj teme. Begatitë që i kemi, a janë të bereqetshme? Unë vetë si person, a jam i bereqetshëm? Dija të cilën e posedoj, a është dije e bereqetshme? Andaj e lus Allahun subhanahu wa taala që Allahu xhelle ue ala të mos na privojë nga bereqeti i mirësive që e kemi, nga bereqeti i dijes tonë, që Allahu na furnizon. E lus Allahun xhelle ue ala që Amin. Allahu çdo kujt t'i jep bereqet në begatitë të cilat Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë. Tash dalim te bereqeti në familje, Hoxha Amar. Ë, gjithsesi si matet bereqeti i fëmijëve? Ndoshta me Çka do me thonë me pas familje të bereqetshme, apo? Po. Ë, ajo që duhet të përmendim është një familje e bereqetshme ose një shtëpi e bereqetshme do ta quaja, është ë, një shtëpi tek e cila adhurohet Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka mundësi vëlla sunullah po. që një familje të jetë larg namazit, një familje të jetë larg Allahut, të jetë të jetë larg udhëzimit të Allahut tebareke ve teala dhe të jetë familje e bereqetshme. Si reflektohet bereqeti i njerëzve të cilët kanë udhëzim dhe i binden Allahut subhanahu wa taala? Si reflektohet? I sheh që janë të mëshirshëm me njëri tjetrin. E sheh praktikisht te kryefamiljari bereqetin e tij, atë të cilën ka thënë pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam, se më i miri prej jush Kush është? Është ai i cili është më i mirë me familjen e tij. Dhe thotë i dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem dhe unë jam më i miri me familjen time. Shife a është i mirë me familjen e vet? Kur del me shoqëri, ka gatishmëri për dhënë darka e dreka, apo? Sa e sa gjejmë ne djelmosha të ri dhe njerëz të cilët nuk e bën hesap sa harxhet prej xhepit vet kur del me shoqëri. Mm. Amo valla bajgi i matën centat kur del me me familje, a kupton? Kush është më meritor në këtë rast? Kush është më meritor për për kuletën tënde, për dhuratat e tua? Ne gjejmë njerëz të cilët kanë gatishmëri ta gëzojnë shoqërinë me forma të ndryshme të dhuratave, kur ka qenë hera fundit që ja ke bën një dhuratë nënës tënde? Kur ka qenë hera fundit që ja ke bën një dhuratë? Çdo i ri duhet ta pyesë veten. Kur ka qenë hera fundit që ke bë plane, ke hartu plane në mendjen tënde si unë të bëhem sebeb që të gëzohet baba im? Si unë të bëhem sebeb që t'i qeshe fytyra nënës time me këtë lloj vepre që unë e bëj. Kur kur bëjmë ne kësi lloj planesh? Dhe këtu del në pah sa jemi të bereqetshëm ne në familje. Për këtë arsye nuk mund të arrihet ky lloj bereqeti në qoftë se ë në një shtëpi anëtarët e asaj shtëpie nuk i binden Allahut subhanahu wa taala. Nuk jetojnë me librin e Allahut. Çfarë thotë pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur përmend se libri i Allahut do ndërmjetësojë për njeriun ditën e gjykimit? Në fund të hadithit pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam çfarë thotë për surën Al-Baqara? Fe inne akhduha barake. Kushdo që kapet pas kësaj sure dhe e lexon shtëpinë e tij, kjo i sjell bereqet në shtëpi. Sunullah, pasha Allahun, më trego diçka, familjet tona dhe shtëpiat e shumë muslimanëve sot, A më shumë shohin emisione të degjenerume nëpër televizorat e tyre apo janë të kaput pas këtij bereqeti, pas sures El Bekare? Çka ndëgjohet sot? Çka shohin sot familjarët tanë? Çka sheh sot shoqëria jonë? Dhe pastaj do të shohësh se radhë të mëdhaja të njerëzve duke prit rend për me bo rukje te filon rukjexhia. A kupton? Po ti tan ditën dhe natën e kalon duke pa një emision të flliqt Njerëz të cilët janë degradum në moralin e tyre dhe pret të kesësh bereqet rahatllëk në shtëpinë tënde? Kur e ke marrë për herë të fundit, të fundit surën El Bekare ta lexosh në mesin e familjarëve tu, të hapësh librin e Allahut, ose ta ndëgjosh me vëmendje së bashku me familjarë? Andaj, për të pas familje të bereqetshme, duhet që anëtarët e asaj familje të jenë me imanin aty ku duhet. Ta besojnë Allahun xhelle ve ala. Të mos i kundërshtojnë urdhnat e Allahut subhanahu wa taala. E fillon dasmën me haram dhe pret bereqet. E fillon një gëzim familjar duke i shkel kufijtë e Allahut dhe pret të jesh familje e bereqetshme. Kjo nuk është, aspak nuk është e logjikshme dhe nuk i përket besimtarit të mendojë që mund të ketë një familje të bereqetshme larg urdhnave të Allahut dhe urdh dhe mësimeve të pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Fëmijë i bereqetshëm, fëmijë i cili dërgohet në mektep. E ka dert prindi dhe e ka gajle, po kur them gajle me plot kuptimin e fjalës, jo thjesht duke e pyet hoxhën një herë në një muaj se si e kom djalin ku ka arrit. Gajle vëlla. A është në rrugën e duhur djali im, vajza ime? E boni hatmën. Sunullah, dua të ndaj një Të lutem, veç vazhdo. Një fatkeqësi, ndoshta s'e di a mund ta quaj diçka të tillë. A beson se nga një pjesë e madhe e nxënësve, ndoshta mbi 10 nxënës, 12 nxënës në familje muslimane, në moshë 2-13 vjet, për herë të parë e kanë thënë shehadetin në mektep kur kanë ardhur. Dhe ne thjesht mund të kamuflojmë, mund të tregohemi se jemi dhe jemi dhe jemi, megjithatë unë them që ne kemi nevojë jashtëzakonisht të madhe që të avancohemi në udhëzimin tonë. Ne kemi nevojë jashtëzakonisht që ta jetësojmë fenë tonë. Vallahi nuk kemi pasuri më të madhe se sa feja e Allahut xhelle ve ala. Dhe nëse duam që fëmijët tanë të jenë të bereqetshëm dhe të jenë kënaqësi e syve tanë, Duhet t'i lidhim me librin e Allahut. Duhet t'i lidhim me porositë e pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duhet realisht mundohemi përnjëmend që ata të jenë të udhëzuar në rrugën e Allahut xhelle ve ala. Nuk mund të konsiderohet një fëmijë i bereqetshëm i cili fëmijë është larg mektepit dhe larg mësimeve të Allahut dhe mësimeve të pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hoxhë Amar, disa kanë shumë para, por nuk mjafton. Pse? Po edhe kjo ka të bëjë me bereqetin. Pa dyshim. Se tema jonë është rreth bereqetit, ai i cili ka pak, i ka të bereqetshme, i ka të bereqetshme në mënyrën se si i ka fituar, ngase sot jetojmë në një kapitalizëm tejet tmerrësisht të egër dhe të vrazhdë ku njerëzit nuk shohin mënyrat dhe format se si arrijnë tek pasuria, E rëndësishme është që ai të arrijë një pasuri të caktuar, nuk e ka dert se është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala dhe realisht ai mund të bëjë sasi të mëdha të parave, po megjithatë në zemrën e tij nuk është rahat. Ndjen siklet, ka stres, i krijohet nevoja herë pas here që të përdor barna të ndryshëm për të qetësuar mendjen e tij dhe dikush tjetër me një rrogë mesatare, por që me djersë, siç themi ne, i lodhur, I raskapitur në formë hallall, duke mos i ik namazi gjatë kohës kur ai punon, e di se ka një hak ndaj Allahut xhelle ue ala, e di se ka një hak ndaj familjes, prandaj mundohet që ta ushqejë familjen e tij me me hallall, dhe kjo është ajo që e bën dallimin. Thjesht hallalli dhe harami. Dikush i cili nuk e synon rrugën e hallallit mund të arrijë shuma të mëdha, po jo të bereqetshme vëlla. Dikush i cili mundohet dhe lodhet dhe raskapitet në mënyrë hallall, vallahi Allahu xhelle ue ala ka për të vendos bereqet në rrogën e tij. I shef anëtarët e familjes janë të lumtur, del në shtëpi, hyn në shtëpi, njerëzit e familjes buzëqeshin, ka rahatllëk në shtëpinë e tij. Dhe këtë sunullah nëse ne kthehemi në të kaluarën pak, tek gjyshrit tanë, tek stërgjyshrit tanë, a e di që me një sofër kanë hëngër një numër i madh i familjeve. Jo sikurse është sot është shndërruar familja në familje moderne me 2-3 anëtarë të familjes dhe gjitha begatitë, mirësitë, abe gjitha llojet e e Nutellës i ka ndoshta në sofër. Po prap fëmija çohet nga tavolina me fytyrë të zvranosur, domethënë i mërzitur, i gajlosur, ashtu edhe prindi, ashtu edhe nana, edhe ai tjetri, edhe ky tjetri. Pse? Mungesa e bereqetit. Largimi nga rruga e Allahut xhelle ue ala. Ë imani i dobët nuk e di qëllimin sepse Allahu xhelle ue ala e ka sjellë në jetën e kësaj dynjaje. Dhe nga ana tjetër, nëpër fshatra unë vetë kam rastis ta shoh me sytë e mi, teksa në shtëpi gatuhej për anëtar numër të madh të familjarëve vinin hallat e babës, e vinin tezet, e vinin dajallarët, e gjithë këto kishin mundësi të hanë me një sofër, dhe të çoheshin të kënaqur me atë begati të Allahu xhelle ue ala, ndërkaq sot me krejt të mirat, jo që nuk janë të kënaqët, po sot fatkeqësisht hezitojnë që njerëzit t'i thrasin anëtarët e familjes, ndoshta sikurse ka qenë dikur në të kaluarën. Çfarë thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam se kjo, domethënë, më kujtoi një hadith tejet madhështor, thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kushdo që Allahu t'ia shtoj riskun, A ka njeri që nuk dëshiron që Allahu t'ia shtoj riskun? S'ka. Dhe kushdo që Allahu t'i jep jetëgjatësi, t'ia mundësoj që të bëj jetë të gjatë, të mbushur me vepra të mira, që kur dale para Allahu xhelle ue ala, të ketë punë me të cilët Allahu subhanahu wa taala do ta trajtojë me mëshirën e tij për ta futur në xhenetin e tij. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, kush dëshiron që Allahu t'ia shtoj riskun, t'ia shtoj bereqetin, Bukvalisht kështu ka ardhur në hadithin e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Dhe t'i jep jetëgjatësi, çfarë të bëj? Le t'i mbaj lidhjet farefisnore. Pak më konkretisht. Le të mundohet që të vizitojnë njëri tjetrin. Kush është farefisi? Sot kush është farefisi? Minxha, minxhallarët, dajallarët, tezet, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam kur flet për tezen thotë është në vendin e nënës. Ndërkaq sot kjo koha moderne në çfarë liste i ka nxjerr këto që i përmende, dajallarët, mixhallarët, tezet për shembull. Unë nuk them se nuk është, se ne elhamdulillah edhe në aspekt traditës flas si shqiptar, edhe pse feja është ajo e cila inkurajon më së shumti në këtë gjë. Duhet ta dimë ne, pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam thotë nuk do ta ndjej aromën e xhenetit ai i cili i ka shkëput lidhjet farefisnore. Gjëja e parë me të cilën e ngushëlloi Hatixhja radijallahu anha pejgamberin e Allahut sallallahu alejhi ve sellem pasi kishte marrë urdhrin Iqra, cilat ishin fjalët e para? Tha mos u shqetëso. Vallahi tha Allahu nuk ka për të të humbur ty dhe gjëja e parë që ia përmend pse Allahu nuk ka për të të humb, thotë sepse ti je njeri që i mban lidhjet farefisnore. Të kthehemi te hadithi një. Kush do me u shtu rrisku, risku. Parja. Parja. Po. Kush do që Allah edhe jeta me u shtu. Po, edhe jeta me u shtu, që realisht njerëzit duan që të jetojnë më po, gjatë. Po, më gjatë. Po, le t'i mbajnë lidhjet farefisnore. Me mixhallar. Me mixhallar, me dajallar. Me shku, me ardh. Po, dikush për shembull, dikujt mos shkojmë tek dajallarët, tek mixhallarët. Fatkeqësisht ne gjejmë njerëz të cilët kanë shkëput raportet me motra, me vëllezër. Është martu motra, heziton, pret që të vi festa e Bajramit dhe të shkojë t'ia bëjë një vizitë. Kjo nuk konsiderohet lidhje e mbajtjeve farefisnore. Mm. Dhe pret që të kesh bereqet, pret që të kesh risk në familje. Hadith madhështor ta praktikojmë inshallah. Hoxhë. Jemi ala duke biseduar për temën shumë të bukur bereqeti. Ë si mund një i ri të arrijë këtë bereqet në jetën e tij? Ë normal gjitha gjithë njerëzit pa përjashtim ë kanë nevojë që ta ndjejnë këtë begatinë, mirësi që i kanë apo? Po. Po një prej këtyre kategorive të njerëzve ose periudhave në jetën e kësaj dunjaje është periudha e rinisë, ku më së shumti ndoshta do të ishte e nevojshme që të ketë bereqet në energjinë që ai e posedon. Apo në në dijen që ai e posedon, se kur është koha kur merret dituria? Më e përshtatshme flas. Se njeriu mund të kërkojë dije edhe në një moshë pak më madhore. Kur është ajo koha kur njeriu lulëzon ose pritet nga ai që të sjellë rezultate të mëdha? Kur është i ri. Prandaj më pëlqeu pyetja se si mund një i ri të jetë i bereqetshëm në veprimtarinë e tij, si mund ta arrijë ai bereqetin. Gjëja e parë, sikurse po e e përsëris edhe një herë, është që ai të ketë një besim në Allahun xhelle ue ala. Nuk mund të paramendohet vëlla Sunullah që një i ri të jetë i bereqetshëm nëse nuk din nga kush ta kërkojë bereqetin. E qartë. Kush është dhuruesi i bereqetit? Allahu xhelle ue ala. Allahu është dhuruesi i mirësive dhe dhuruesi i, i këtyre begative. Më pas ai i bekon dhe i bën të bereqetshme. Andaj një i ri që nuk e njeh Allahun, ai nuk di kujt t'ia kërkojë këtë bereqet. Për këtë arsye, një i ri i cili ka një raport të mirëfilltë me Allahun xhelle ue ala, ky është ai i cili ka marrë sebepin e duhur për të qenë i bereqetshëm. Një i ri i cili udhëzohet me sunetin e Pejgamberit Allahut sallallahu alejhi ve selem, ky realisht ka marrë një shkak prej shkaqeve të ndryshme, prej sebepeve të ndryshme për të qenë i bereqetshëm në jetën e tij. Prandaj këshilloj çdo të ri që burimi themelor i dijes së tij dhe formimit të tij si person të jetë libri i Allahut dhe të jenë udhëzimet e Pejgamberit Allahut sallallahu alejhi ve selem. E lus Allahun xhelle ue ala që Allahu të rinjtë tanë Allahu t'i bëjë të bereqetshëm. Amin, amin, amin. Hoxhë, për në fund, kisha pas dëshirë me na tregu çka ndikon në humbjen e bereqetit. Kështu zgjerohu mirë, na trego çka ndikon në humbjen e bereqetit. Deri tash Pak a shumë ne përmendëm disa pika, disa elemente, domethënë bisedë sipër se çka na e sjell bereqetin, ku duhet të jemi të fokusuar, besimi në Allahun, libri i Allahut, udhëzimi i pejgamberit të Allahut, lidhjet farefisnore, çështja e mëngjesit apo e kështu me radhë. Ë Ashtu sikurse ka rrugë të cilët na shpiejnë neve drejt arritjes së bereqetit, nuk duhet harruar se ka disa gjëra të cilët e hupin. Qëndrojnë kështu si ushtarë po. për ta përzënë këtë bereqet nga jeta jonë. Prej gjërave të para që përmendin dijetarët islam është et tekebbur ala Allah, mendjemadhësia ndaj Allahut. Hmm. Nuk ka mundësi një njeri që është mendjemadh karshi urdhnave të Allahut, është mendjemadh karshi ligjeve të Allahut, karshi librit të Allahut, karshi njerëzve të cilët janë të dashur të Allahut, të jetë i bereqetshëm. Andaj mendjemadhësia ndaj Allahut domosdoshmërisht si pasojë do të sjellë gjunahe ndaj Allahut. Gjunahet janë arsyeja numër një që Allahu ta largojë bereqetin nga jeta jonë. A kemi hadith për këtë? Kemi pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam thot në hadith, vëlla sunullah, thot innal abde thot me të vërtetë robi do të privohet nga risku i tij bi dhëmbin yusibuhu për shkak të një gjunahi që ai e bën. Nuk thotë Pejgamberi i Allahut sallallahu alejhi ve selem, robi do të privohet nga risku i tij, nga bereqeti, për shkak të gjunaheve të shumta. Po çfarë thotë? Për shkak të një gjunahi. Dhe nëse këtë hadith ne e zbresim në rrafshin tonë praktik, në jetën familjare, shumë muhabete jo të mira mes njëri-tjetrit, Vallahi nuk është se ata nuk dinë të flasin. Dikush ka bo ndonjë gjynah. Dijetarët të parët tanë i njihnin gjunahet e tyre dhe ka prej tyre që thonë se pasojën e mëkatit tim e kam vërejt edhe te kafsha ime, nuk e ka pi ujtin atë ditë sikurse e ka pi ditëve tjera. Mos flasim mo tek anëtarët e familjes, tek njerëzit e shtëpisë. Tek kafsha thotë sa herë për shembull ja kom nxjerr taxhin, kanë ndejt urt e ka hongën në mënyrën siç duhet, e kom ditë thotë se në qat moment kur nuk kanë dëgju kjo ka qenë si pasojë ndonjë mëkatit tim. Andaj gjëja që më së shumti lë gjurmë dhe pasoja në largimin e bereqetit nga jeta jonë janë gjunahet. Dhe këtu vëlla subhanallah dua të përmendi një thënie të Ibn Qayyimit, Allahu e mëshiroftë. Në këtë podcast janë përmend shumë herë thëniet e këtij dietari. Edhe kanë m'u përmend inshallah. Edhe kanë m'u përmend vazhdimisht, ngase vërtet ka lënë një thesar tejet të madh. Gjeniu Imam Ibn Qayyimi. Allahu e mëshiroftë. Amin ya Allah. Thot Ibn Qayyimi kështu se para se të përmendi thënien e Ibn Qayyimit, unë kur thash se gjunahet janë arsyeja kryesore që të largojnë bereqetin nga jeta jonë, shumë prej njerëzve që mund të na dëgjojnë, subhanallah, mund të thotë, ok, elhamdulillah nuk pi alkohol apo s'ka pse të më largohet bereqeti, as nuk jam përdorues i lëndëve narkotike, as nuk është se e ha kamatën, as nuk është se i shkojnë ndërmend disa gjynahe, as nuk është se kam vra dikë. Disa gjynahe që realisht janë gjynahe, apo gjynahe të mëdha. Mirëpo shiko çfarë thotë Ibn Kaimi. Thot Ibn Kaimi rahimahullah, la yakhtalifu al-muslimun, thot gjithë dietarët musliman janë të pajtimit enne terke as-sala se braktisja e pesë kohëve të namazit min a'zami min a'zami dhunub është prej gjunaheve më të mëdhaja. Allahu Ekber. Kush? Braktisja e namazit. Sa e sa njerëz gjejmë sot në familjet tona që nuk na i falin pesë kohët e namazit. Sa e sa njerëz që i kemi për zemër kanë cilësi të mira, nuk na e falin namazin. Dhe thot Ibn Kajimi rahimahullah, thot min a'zami dhunub prej gjunaheve më të mëdha wa akbaril kebair. Domethonë ndër gjunahet më të mëdha, krejt dietarët janë të një mendimi se prej gjunaheve më të mëdha është braktisja e pesë kohëve të namazit. Madje për ta fuqizuar, shiko çfarë thotë Ibn Kajimi. Thot dhe dhe se kjo është mëkat i madh tek Allahu tebareke ve teala, madje më shumë se sa vrasja, se pirja e alkoholit, se bërja zina e kështu me radhë. Estagfirullah ve etubu ilejh. Paramendoni se fale namazin e zona si kurgjo, e di. Ama në fakt është ma shumë se me pi raki, vodka, viski, ma shumë se me vra njerë, la po, ilahe illallah. Madje pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur e ka treguar se ajo që bën dallimin mes muslimanit dhe jo muslimanit çfarë ka thënë? Namazi. Lënia e namazit. Lënia e namazit. Është, domethënë namazi është ajo që e bën dallimin. Hmm. Ne mund të kemi emrat njësoj, mund të kemi traditat njësoj, por realisht ti falesh, unë nuk falem. Namazi është ajo argumenti më i fuqishëm dhe dëshmia më e madhe që tregon muslimanllëkin e dikujt. Për këtë arsye e, dhe braktisja e namazit konsiderohet prej gjunaheve më të mëdhaja tek Allahu xhelle ue ala. Andaj a e kupton tash pse mungon bereqeti shtëpia tona në familjet tona? Allahu na bëftë prej namazfalësve neve edhe pasardhësve tanë ja Rabbil Alemin. Për fund hoxhë Amar a ke diçka për të shtu? Du, dua të përmendi vëlla po, po. prej gjërave tjera tek pjesa e gjunaheve. Aha, po. po. Alo se përfundum këtë po. Ta, ta përmendi një po. një pikë tjetër. Kanë thonë dijetarët gënjeshtra dhe mashtrimi. Dallaverxhia. Dallaverxhi. Thot pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam, El bejjiani bil khiyar, dy tregtarë kanë hapësirën e tyre për të bërë tregti derisa nuk janë nda me njëri tjetrin. Janë bashkë, e kanë hapësirën dhe mundësinë për të bërë pazarllëk me njëri tjetrin. Thot pejgamberi alaihi salam, nëse këta dy janë sinqertë në tregtinë e tyre. Allahu xhelle ue ala burike lehuma, ju jep bereqet në këtë pazarllëk. Mirëpo thotë pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam wa in kadhaba wa katama, e në qoftë se ata i bëjnë dallavere njëri tjetrit dhe i fshehin realitetet për mallin, produktin cilin e shesin, thot atëherë Allahu e heq bereqetin nga tregtia e tyre. Shife sot. Si funksionon tregtia tek ne? A mund të gjesh dikë i cili vërtet të dalë kështu hakikat? Mendoj se të paktë janë. Subhanallah. A mund të gjesh dikë i cili për shembull një vëlla thot, hoxho, ë tregtia thot me vetura është fitimprurëse. E përmendën si shembull. Po, po, ba, edhe bash atim që i menja. Po. Që ti Ama thot nuk kam be thot shansa të fitoj unë pa mos me rri ndonjëherë. Mora thot t'jam qefi një, një detaj, a kupton ose një. T'jam qefi ish detajin, të hupet bereqeti. Kallza e bën më farë. E, kejri është qështu, qështu, qështu. Çka bën më ashtu njerin? Pastaj, ë, betimi i shpesht. A ke pa te ne njerëzit, e, speca shet 20 bije, ti bon për të të shit 2 kg speca. A kupton? Valla bila të mira janë. Ai e di vetë se ndoshta nuk janë të mira. A kupton? E tash Këto janë disa prej gjërave të cilat në shikim të parë, Surullah neve na duken gjëra të lehta, po abe se po edhe më betohesh shpesh, nuk e fal namazin, dallaverxhi n'pazar, ju bën padrejtësi njerëzve, pret bereqet. Për këtë arsye e lus Allahun subhanahu wa taala që Amin. Allahu të na bëjë nga ata të cilët i binden Allahu xhelle ue ala dhe largohen nga këto mëkate me qëllim që të mos na largohet bereqeti nga jeta jonë. Amin. Amin. Allah të shpërbleftë Hoxhë Omar, ishte kënaqësi si për herë të parë je këtu, por nuk do të jetë hera e fundit inshallah. Do të trajtojmë edhe tema ndryshme në ardhmëri. Për fund a ki diçka për shtu? Vetëm të të falenderoj për ftesën që më ke bo, edhe ta lus Allahun xhelle ue ala sikurse që e luta në fillim, po e lus Allahun edhe në mbarim që Allahu këto podcaste sunullah të t'i bëjë të bereqetshme. Amin inshallah. Dhe lus Allahun xhelle ue ala që këtë angazhim dhe mundin tuaj ta gjeni në peshoren e veprave të mira në ditën kur do të dilni para Allahut xhelle ue ala. Bashkë me ti. Allahumma amin. Tua, inshallah. Amin. Allah të shpërbleftë. Shikues të nderum, ky ishte hoxha i nderum Amar Dauti, ne shihemi javën e ardhshme inshallah. Selam aleikum.